Këtu është horoskopi i premte 26 shtator 2025. Përshëndetje nga horoskopi i Fationit. Dashi. Ditë e vlefshme për sa i përket punës dhe marrëdhënieve me të tjerët. Mundohuni të ndiqni dëshirat tuaja dhe të bëni vend për dashuri, të re apo të vjetër. Demi. Një ditë e lodhshme, mbase sepse nuk keni pasur asnjë moment pa që ditët e fundit. Nëse e gjykoni si duhet të keni guximin të prisni. Binjaket. Koha e duhur për të afirmuar veten në të gjitha fushat e jetës suaj. Ata që tashmë kanë një histori dashurie mund ta konfirmojnë atë. Gaforja. Në aspektin problematik financat në dashuri, siç e kam thënë prej disa kohësh, është një fazë e veçantë, ju do të duhet të zgjidhni nëse do të vazhdoni apo modifikoni një bashkëpunim. Luani. Kjo ditë është e rëndësishme për të pastruar marrëdhëniet e trazuara. Rënia fizike në mbrëmje. Virgjeresha. Ajo që nuk mund të arrijej në javët e kaluara do të vijë tani. Për çifte e qëndrueshme që vijnë fëmijë ose një shtëpi të re, aktivitetet të reja shpërblehen veçanërisht nëse jeni duke kërkuar konsensus. Peshorja. Situata të dobishme. Do të jetë më e lehtë të jeni pranë atyre që doni duke filluar nga pasditja. Dëshira e shkëlqyer për të bërë, aftësi më të mira organizative, ide të mira. Akrepi. Duhet të përpiqeni t'i kaloni ditët e ardhshme në mënyrën më paqësore dhe ka të ngjarë që të dëshironi të jeni me disa njerëz të zgjedhur. Ne kemi nevojë për të bërë plane afatgjata, sonte nuk është e përshtatshme të qëndrojmë në orët e vogla, vonesa. Shigjetari. Dashuria kthehet të protagonistja. Mirëmesimi ose puna. Britsjapi. Ju nuk mendoni se ata po ju japin hapësirën e merituar, shtyni çdo lloj pretendimi, mbani tensionin në kontroll. Shumë shpenzime ose pagesa të vonuara. Ujori. Nëse keni mbyllur një histori në muajt e fundit, tani do të jetë e vështirë të rikuperohet. Ne kemi parë që në kohët e fundit ka pasur shumë shpenzime, prandaj ki kujdes. Peshqit. Një ditë me implikime pozitive të dashurisë, një nga më të pasionuarat gjatë gjithë javës, merreni me punë. Zgjidhje përfundimtare në shtëpi. Nëse një punë ju ka lodhur, mund të filloni të eksploroni hipoteza të reja bashkëpunimi. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni në kanalin dhe aktivizoni njoftime. Ditën e mirë.